Kryefjala e ungjillit e ditës së sotme është me beku. Kush bekon, do të thonë ka aftësin me elon vetveten mu prek prej të mirës, mu përshku prej saj, e ndër tjera me hepate të pranishme gjithkon. Kja është bukuria jetës, bukuria të kenunit njëri. Sa nevoj kena me beku, sa nevoj kena me folë të mirën, sa nevoj kena në të vërtet më ullim e dikena dhe me jasë bukuru ditën, me jasë bukuru jetën. E kjo, ku do që t'jesh, në gjdo situatë tane, zbukuroj e jetën. Ashtë qështë i aftësijet, aftësijet që t'ashtë dhuru për i Zotit. Ne martes banet bukur jetën, në jetën në shëtësnjure banet bukur atë, në shkollë banet bukur, në punë banet bukur. Me zbukuru jetën, do me thonë, me e beku e me falendru Zotin për këtë dorat kaqë të madhe që në kalonë. Lumë ata që bekojnë, lumë të ta.